Po shë qa, kë mundu me bo diqka, po këtë është problemi këtë qëllë që është të dhikonë. Po që unë i kësha thonë ma mire më tërhje këtë kë, se oronë ngrotë këtë aty në tjerë dhe ma herët që e në konë. Ata një farë mënyre mënunë më alonë që është të komë të arushë, që është të publi, edhe ja arrejtë në qëllimit, kë si naiv që shë, që është besën shëmë, ka menu që po bënë diqka për popull, për Kosovë, po vëlloj probleme. Ma mirë i kësha thonë me dhëmë dërhi që kejtë, e mu je këtë qeveri, me orë gjeneratër e, me orë tjertë, ma mirë është, bashkë të dhe shkojmë për para, se për që shtë problem është. Krejt që ka bo dhere që tash është në kundërshtim me premtimet dhe ti gjatë fushatës. Pësa që rrësht për zavendës ministrat. E cila është krejtësisht një fotografi e dështume për popullatë. Në më mani ka shgëny pak a shumë? Jo shgëny, po pak pa të përse shgënymi. Se vetë ja këmë qitë, vëtë në problem. Për qeverinë më Ramushët nuk është puna që shkollë dioni nuk ka, a për ma burë e matrim e ma real që bënu. Da, është ka punën mirë aja? Mirë dhe që tu, a i dëgjona i ka dëmtue, se mas pari gabimi ti në është, që tha veti mja bo që ka shpëllëgjën atë rrugën, e ata atë, mas pari duhet më përmen pëngjënerat, invalid e akta për më ndërtuë qashtja e Kosovës. Se pensioneri ta ka bo krejt që të ndërtesa qaj pensioneri. Ka bo 44 vjetë sfarë. E sot mos më përmenë e mëni tina kundë dë jodë që të ka ndërtuë të ka qitë dritë. Unë mendoj se kur një qeveri ma të forë se ke pasë. E ki një kryeministër shumë ndëtarë, shumë të fortë, shumë të mirë, po na si popull nuk kemi kërkon, edhe luen me mbrapashvine, luen me mbrapashvine, edhe ato lojna ka dhe Ramushi pështirë me një bërë. Kështu që nuk ka qeverit keqe, po ka në mesin e njerëzve të kësi, që e prishin ato të qenë. Për ndryshë në do të po kontlumën, se kemi qeverin tonë, e nuk e kemi mi kryet që ka